Në Savër të Lushnjës ka nisur investimet në infrastruktur, dikur fshat ku dërgoheshin personat e internuar nga regjimi komunist, sot bashkia synon ta kthej këtë lagje në një zonë që tërheq vizitor të shumt përmes ndërtimit të muzeut të kujtesës dhe atij etnografik. Një vit më parë, ne kemi zbatuar një projekt bashkë me Universitetin La Sapienza dhe Universitetin e Tiranës, ku kemi marrë intervista, por gjithashtu kemi hulumtuar edhe në dokumenta, por edhe në fotografi, për të gjithë personat të cilët kanë qënë të internuar në lagjen Savër, ku pjesa me madhe cilve kanë qënë intelektual, dhe ne atje kemi parashikuar që të vendosin fotografi, libra, por edhe të kryojmë një hapsirë që të sjeli mënyrën se si jetonin banorët në këtë lagje. Rrugicat midis pallateve, sheshet përpara tyre, rrjeti nën toksori i kanalizimeve, por dhe veshja e pallateve të vjetër me sistem kapot, janë projektuar për të ndërhyrë. Ajo lagje ka nevojë për një urbanizim total. Mbas përfundimit të kësaj lagje, ne do të vazhdojmë me zonën tjetër të pjesës së Savrës, derisa të mund ta urbanizojmë të gjithë lagjen. Banorët mirëpresin investimin e munguar ndër vite. Ku edhe neve baltë, luc, fena, garajde, pushtua nuk dukshin që shtëpit fare se ku ishin. Këtë vit po i festohet. Ka që vit, ka 30 sa vit që më thënë që nuk është i festuar. Fondi për urbanizimin e lagjes Sapër ka vlerën 30 milion lek nga bashkia e Lushnjës. Përfundimi i punimeve është marsi vitit 2024.